ta institucione. Jemi shumë i njerëzit për të gjitha investimet që ke bërë më agure, duke fillu nga kjo qendër linjore madhështore, nga dërtimi i rrugëve, trotuarëve të ndryqimit dhe shumë të tjera. Jemi mirë njerëz, sepse ne më agurasit e kemi kuaj më shumë se çdo qytetar tjetër ke shpërdorimin e Gjithë këtyre